të tronditur gjerë në palc. Ish kryeministri Sali Berisha ka bërë një paralajmërim për qeveri nga kryesia e kuvendit. Berisha tha në një prononcim për gazetarët se asgjë nuk do të mund të ndalë protestën e opozitës. Ai hodhi akuza veçanërisht ndaj kryeministrit Edi Rama dhe ndaj krye parlamentares Lindita Nikola, teksa u shpreh se mbyllën me kyç kuvendin në kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën. Nga ana tjetër, deputetët besnik të Berishës janë shprehur se po organizojnë protestën më të madhe opozitare që është zhvilluar ndonjëherë. Të presin dhe të shohim nëse kësaj radhe do të zhvillohet vërtet apo do të ngelet veçse një deklaratë politike.